Kur Shqipëria është në pritje të mbajtjes së konferencës së dytë ndërqeveritare, kërkuar kjo edhe nga Komisioni Evropian në Progres raportin, mediat greke raportojnë për një bllokim të saj sipas ndëshkuese për çështjen Beleri. E përditshme ka Themerini që i referohet burimeve diplomatike shkruan se Athina zyrtare nuk nënshkroi dokumentin e 27 vendeve anëtare të BE-s që sugjerojnë hapjen e grup kapitujve të parë, që përbëjnë edhe çelën zyrtare të negociatave antarësuese të Brukselit me Tiranën zyrtare. Gledis Gjipali, ekspert i çështjeve evropiane, thot për Vision Plus se në parim mundësia që Greqia të vendosë veton ekziston. Mund të ndodhi, sepse vendimi merret me unanimitet dhe është e domosdoshme që çdo vend të jetë dakord për mbajtjen e konferencës ndërqeveritare, nisjen e negociatave, si çdo duhet po ashtu për çdo kapitull, për çdo grup kapitull. Deri te vetoja, procedura e kërkon që ajo duhet të kalojë në disa tryeza diskutimesh para se të mbërin në atë të udhëzve të BE-s në Këshillin Evropian, që jep autorizimin për hapjen e grup kapitujve të parë që lidhen me shtetin e së drejtas. Nuk mund të procedoj pa patur okejin e Greqisë, por do të vendoste Greqinë në një pozicion shumë të vështirë nëse do të bllokonte procesin duke pasur kundër gjithë vendet e tjera anëtare. Bëhet një diskutim paraprak në nivel ambasadorësh, në nivel zyrtarësh, më pas shkon tek ministrat e jashtëm nëse nuk ka një dakordsi, apo më pas edhe tek liderat kur mbahet Këshilli Evropian që do tjetë në 15-16 dhjetor të këtij viti, për të zhbllokuar situatën. Pra, nuk është aq e thjesht, sepse nuk është një çështje mirëthilli bilaterale, një çështje që Greqia po e trajton në kuadër drejtave të njeriut dhe kritereve që Shqipëria duhet të plotësoj për qenë antar i Bashkimit Evropian. Në një farë mënyrë duhet bindi dhe ato vende pse do të vendosi veton.